Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve nga emisioni online më i ndjekur, domethënë që nga domethënë që kur u shpik njeriu, domethënë deri sot nuk ka lindur një emision humori që të jetë kaq i ndjekur. Faleminderit, Rofshi. Rofshi, faleminderit. Gjithsesi, sot do kemi një super nat ose ndryshe si çdo thonë shqiptarët e Kosovës, do kemi një super ne sot se kam një super të ftuar. Por përpara se të shkojmë te giftuari, ju e dini që un dal gjithmonë dhe tregoj një monolog këtu dhe sot po mendoj diçka shumë interesante kur po vija në studio. Se ne gjithmonë brezin e ri na kanë paragjykuar për gjithë të mirat që kemi, për telefonat, për sa ka evoluu teknologjia. Po, a disha isha duke menu? Pa le sa bukur mund të kishte qenë brezi i vjetër, të kishte pas këto që kemi ne sot. E imagjinoni dot, nuk do kishte as luftë më. As lufta nuk do kishte ndot lufta dytë botërore. Se s'ke nevojë do dilçi të uzon me shpata, kështu të lën nëm. Ki qefa vlla, lufta po të kishim pas këto mundësi brezi i vjetër që kemi ne sot, do ishte bukë jeta o shefa vlla me komente. Komento turqit, komento ne. Komento turqit, komento ne. Me pas qef, mari goja për shembull. S'kishte nevojë me ne gjithë natën tu qep atë, po do ishte marri çik dhe me TikTokun, do ishte marri çik me Instagramin, mund zirte na story për shembull, live duke qep flamurin shqiptar. Me pas qef çfar kohe. Dhe mbi të gjitha, nuk do ishin këto halle që kanë pas atëherë mor vlla, ku do takona, jo po si do merremi vesh, do ngreshi flamurin këto. Në Vlorë me 28 nëntor, direkt e grupi WhatsAppit që kishin na bashto. Oj sa, nesër ka ora 7 do takona vllaj që ta ngrejmë atë flamurin nesër. Takona më, hajde vllaj tung. Çaj jete. Gjithsesi. U zjata shumë duket me këtë, ha? Sigla. Shihem me tutorin e radhës, se di që për këtë si u plas shumë për këtë fillimin.